Besimtarët ortodoks kanë kremtuar të dielën e tretë të kreshmës, ku jashtë vëmendjes në këtë periudhë nuk mund të mbes kryqi, i cili së bashku me kreshmën kanë të përbashkët sakrificën. Kisha pasi na solli në mendje vlerën e ikonës tonë njerëzore dhe autoritetin dhe fuqinë e Perëndis për të na shenjtëruar me hirin e tij të pakrijuar, kërkon nga njeriu sakrificën, energjinë dhe angazhimin e tij personal. Ky angazhim fillon me besimin tek Perëndia, me përulësinë dhe përkushtimin e përditshëm të njerëzit. Thirrja për shenjtërimin e njerëzit bazohet tek fjalët e Zotit Jezu Krisht, i cili u drejtohet njerëzve që për ta ndjekur duhet të ngrejë gjithë secili kryqin me lirinë e tij. Pra Jezu Krishti nuk kërkon me dhunë, me forcë dhe çdo mënyrë të këtij lloji që njerëzit të shenjtërohen. Ai respekton lirinë tonë, pasi ajo është një nga atributet e ikonës së njerëzit. Për Jezu Krishtin, njeriu nuk plotësohet nga forca, presioni dhe ushtrimi i pushtetit. Shenjtërimi është për ulësi dhe ku mund të gjendet shembulli më i mirë se për ulësia Jezu Krishtit në kryq. Në kryq ai tregoi për ulësinë lidhur me dashurinë për qenien njerëzore. Ndërturja për ulësisë me lirinë dhe dashurinë i jep njeriu mundësinë të ruajë natyrën e tij, por në të njëjtën kohë edhe ta plotësojë atë. Kjo do të thotë se kryqi dhe pesha e tij nuk është një mjet kundër trupit, por për ushtrimin e tij. Me kreshmën trupore dhe shpirtërore, me vetëpërmbajtjen e tij, besimtari ushtron trupin ashtu siç bën një sportist. Duke ushtruar, njeriu përpiqet të kuptojë të dallojë nevojat imediate dhe thelpsore të tij nga kërkesat egoiste dhe krenare. Duke bërë këtë veprim, njeriu besimtar gjen ekuilibrin e brendshëm. Ndërkohë, besimtarët e krishterë katolikë kanë kremtuar sot të dielën e katërt të kreshmës në pritje të fesës së madhe të Pashkëve në datën 5 prill. Besimtarët katolikë përgjatë 40 ditëve të periudhës së kreshmës përgatiten shpirtërisht për kremtimin e fesës së tyre më të rëndësishme, që është ngjallja e Krishtit. Gjatë kësaj periudhe theksohen edhe më shumë praktikat kreshmore, siç janë lutjet, agjërimi, pendesa e të tjera. Gjatë kreshmës, kisha i fton besimtarët katolikë për një ripërtëritje të vërtetë, duke ndërmarrë edhe vepra dashurie dhe bamirësie. Besimtarët e krishterë katolikë kanë praktikat kreshmore si armë shpirtërore për të luftuar të keqen, pasionet e mbrapshta dhe veset. Në këtë të diel, besimtarët katolikë në Durrës janë afruar edhe më tepër Krishtit, me lutjet dhe devotshmërinë e tyre.